të ndëruar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën informative 21 Live News. Kosova dështoi të antarësohet në Interpol pasi nuk arriti të marrë votat e mjaftueshme për antarësim. Nga 135 vende pjesëmarrëse, 68 vende votuan për, 51 kundër dhe 16 abstenuan. E zhgënjur nga mospranimi në Interpol, qeveria e Kosovës e fajson Serbinë, e cila bëri fushatë të egër kundër Kosovës. Edhe ambasada e SBA-s vlerëson se dështimi i Kosovës për antarësim në Interpol është pasojë fushatës dhe presionit që ka bërë Serbia tek vendet pjesëmarrëse. Ndërsa presidenti Hashim Thaçi ka vlerësuar se humbëse në këtë rast janë edhe Kosova, edhe Serbia. Mbledhja e asamblesë përgjithshme e Interpolit ku po diskutohej për antarësimin e Kosovës në këtë organizatë. Nisi me raportimin e shefit të policisë e Kosovës, Rashid Çalaj, i cili tha se policia i ka përmbushur të gjitha kapacitetet që të jetë pjesë e Interpolit. Pas diskutimeve, Kosova nuk mori votat e mjaftueshme në rundin e parë, duke siguruar vetëm 76 vota për, 56 kundër dhe 22 abstenime. Pas një pauze të shkurtër, as në tentimin e dytë Kosova nuk arriti të i marrë votat e nevojshme, pasi 68 shtete votuan për, 51 kundër dhe 16 abstenuan. Ndër kundështarët më të fuqishëm në këtë mbledhje ishin Maroku dhe Rusia. Pas dështimit, presidenti Hashim Thaçi deklaroi nga Dubai se humbës në këtë proces janë Kosova dhe Serbia. Kjo gjithë sot, ju vuhua pa drejtësisht Kosovës, por të njëtën po përpos zhvillimeve të mbrashme, kjo duhet të qartësoj dhe njëherë gjithë opinionin Kosovë, se definitivisht Kosovë dhe Serbia, në vend që ta pengoj njëra tjetër, në vend që të bohë një pengus për njëra tjetër në rukimin tonë euroatlantik, duhet të arrijë marrëveshjen përkundimtare njëherë për gjithmonë akte normalizimit që në ngurtë të lëvizjet shpejt evropiane për të dy vendet. Për ndryshe, dhe të paguar shmim të dy vendet tonë duke e penguar një tjetërën në proces. Dështimin e antarësimit e Kosovës në Interpol, Ministri i Punëve të Jashtme Bexhet Pacolli dhe Drejtori i Policisë Rashid Çalaj i adresuan Serbisë. Oponenca është tepër e madhe. Kundërthënjet janë të mëdha, dhe Serbia, si që potë, bënë një luft pamëshershme me gjitha mjetet në disponim kundër antarësimit Kosovës. Ne në mbetet që të jemë konstruktiv, të vazhdojmë rrugën konstruktive dhe të japim rëndësi shumë të madhe dialogut. Normalisht që kemi pritë që vendimet të jenë policore, me qenë se dhe organizata si e tilë ka detyra policore. Fatkesisht ndodhi që ajo që është. Mund të them që jemi të lumtur që kemi pasë përkraje të gjitha vendeve demokratike, të policive demokratike, dhe atë një përkraje dhe mbështetje të përqeshme. Edhe qeveria e Kosovës në përmjet një komunikate shprej zhgënjimin për mos antarësim në Interpol. Qeveria e Republikës Kosovës shprej zhgënjimin e saj të thellë që Kosovës i është pa mundësuar të jetë pjesë e familjes botërore të policisë që lufton krimin transnacional. Fushata e egër e Republikës së Serbisë dëshmoj edhe njerë karakterin e saj kundër Kosovës dhe kundër idesë për normalizim të raporteve me Republikën e Kosovës, aq më parë kur ky antarësim ishte teknik dhe jo politik. Pavarësisht dështimit për të qenë pjesë e Interpolit, SBA-ja i ka dhënë mbështetje të fuqishme Kosovës. Ambasada e Amerikës në Prishtinë tha se fushata e presionit të Serbisë ka bërë që Kosova të dështoj. Policia e Kosovës është institucioni integruar plotësisht dhe i aftë që ka dëshmuar qartazi se ka ndihmuar në shpërbërjen e rrjeteve ndërkombëtare terroriste, të krimeve kibernetike, narkotikve, armëve dhe trafikimit me qenje njerëzore. Shumica e vendeve kanë parë këtë gjë dhe kanë mbështetur kërkesën e Kosovës për antarësim në Interpol, përkundër fushatës të udhëhequr nga Serbia, për t'u bërë presion vendeve për ta kundërshtuar kërkesën e Kosovës. Mbështetja e antarësimit të Kosovës në Interpol, kur nuk ka qenë për pranimin e pavarësisë të Kosovës, por për forcimin e bashkëpunimit ndërkombëtar në fushën e zbatimit të ligjit dhe për të mbyllur një boshllëk kritik të sigurisë në Ballkan. Me këtë rezultat, të gjithë humbasim.
Ne vazhdojmë fuqishëm të mbështesim dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të mundësuar nga BE-ja. Tani më shumë se kur, të dy palët duhet të shpejtojnë përpjekjet e tyre për të arritur marrëveshje për normalizimin e plot, që është mënyra e vetme për të dy vendet për të ecur përpara në rrugtimin e tyre për antarësim në BE. Të dyja, Serbia dhe Kosova, duhet të kuptojnë se rrugtimi tyre drejt të ardhmës europiane shkon përmes normalizimit. Për të arritur këtë, i nxisim të dy vendet që të shmangin provokimet dhe të punojnë së bashku për arritjen e një ujdie. Reagoi edhe ambasada e Britanisë së Madhe në Kosovë, duke shprehur zhgënjen për dështimin e Kosovës për t'u antarësuar në Interpol. Ambasada vlerëson se Kosova ka punuar shumë për të u bërë pjesë e kësaj organizate. Britania e Madhe është e zhgënjur që kërkesa për antarësim në Interpol të Kosovës ka qenë pasuksesshme në Dubai sot. Kosova ka punuar shumë për të bërë antare Interpolit. Antarësimi Kosovës në Interpol do të mundëson të një shkëmbim më të mirë të informacionit ndërmjet agjensive të zbatimit të ligjit, veçanërisht në rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe do të përmirësonte sigurinë europiane dhe globale. Kriminalët tashmë bashkëpunojnë lehtësisht për tej kufive. Për t'i luftuar ata në mënyrë efektive, autoritetet tona të zbatimit të ligjit duhet të jenë në gjendje të bëjnë të njëjtën gjë. Pas epilogut negativ të asamblesë së Interpolit në Dubai, reaguan edhe përfaqësuesit e opozitës. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti tha se mos antarësimi i Kosovës në Interpol është dështim për sigurinë në Ballkan. Një diplomaci e vrasht, e egër e Serbisë ka pengu këtë proces, por të njëtin kohë, edhe një diplomaci shumë e dobët, e pa qartë, e pa krye, e Kosovës. Ndërsa kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti tha se papërgjegjësia e udhëhecësve të shtetit bëri që Kosova të dështojë të bëhet pjesë e Interpolit. As nuk din dhe as nuk duan të përgatiten. Nuk shkojnë jashtë vendit si zyrtar të përgjithshëm të shtetit ton, por si personalitetet të showbizit ndërkombëtar, siç e imagjinojnë veten. Thaçi e Pacolli nuk ishin në konferencën për Interpol në Dubai. Thjesht, ata ishin vetëm në Dubai. Mbledhja e asamblesë së përgjithshme të Interpolit mbahet çdo vit. Për të diskutuar rrethanat e dështimit për antarësim në Interpol, i ftuar në studio është profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti. Biseda në zhvillon Burim Zariqi. Mirëseerdhe zoti Hoti. Mirëseerdhe Burim. Atëherë Kosova dështoi edhe kësaj radhe të jetë pjesë e Interpolit. Cili është vlerësimi juaj? Pse shumica e vendeve antare në asamblenë e përgjithshme të Interpolit votuan kundër Kosovës? Vërtet është gënjyse dhe është dëshpëruese një vendim për një proces që është pritur kaq gjatë dhe vërteta lidhet me faktin që jo shumica e vendeve kanë votuar kundër Kosovës, por një numër relativisht i madh i vendeve kanë qenë në pozicion inferior. Madje e keqja bëhet edhe më e madhe kur në mes të vendeve të cilat kanë votu kundër ose kanë abstenuar janë vende që kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Kjo nuk ka asnjë shpjegim tjetër përpos pakujdesi dhe paaftësi e institucioneve tona për të adresuar çështjen në mënyrën e duhur, paaftësi e menaxhmentit ose menaxhimit të rrethorit të punëve të jashtme që të bashkërendoj veprimet e veta me partnerë tonë strategjikë në njërë që në këtë votim përfundimisht Kosova të bësh të pjesë e Interpolit. Por, zotë Hoti, qeveria kështë ndarë 1.2 milion euro për të lobuar për antarësim në Interpol. Ku është dështimi më i madhë në këtë proces? Unë mendoj që janë disa arsye të cilat kanë shpënë të ky konkluzion ose të ky rezultat. E para është që ne mund të ndajmë fonde sa të duam, por ideja është se si të shpenzojmë ato fonde në mënyrë efektive dhe efikase. Kemi dështuar në kuptimin e mbajtjes së kontakteve me shtete mike dhe lobimin të këto shtete që në masën më të madhe të mundshme të lobojnë, po zëmë sonte do të kemi një ndeshjen kundër Azerbejxhanit që është një partner strategjik i Turqisë, por se si vend dhe ka votuar kundër. Kjo është vërtet zhgënjyse. Elementi dytë që ka bo ose ka sjell në këtë vendim është fakti që
nuk kemi përquar mesazhet e duhura nga politika jonë jashtme në vendet ku madje kemi edhe përfaqësitë tona diplomatike. Kam fjalë këtu për Hungarinë, e cila mban pozicion neutral, në vend se jo vetëm që të ishte vend që do të ishte pro, por të lobonte tek vendet tjera ku ka ndikim që Kosova të pranohet në Interpol. Ne patëm para disa ditë ministrin e jashtëm të Hungarisë në vizitë dhe vërtetë qëndrimi hungarez dhe qëndrimi disa vendeve të tjera ishte zhgënjës. Por, në fakt, institucionet e Kosovës janë fokusuar të lobojnë të kë disa vende mike, por a është anashkaluar fushata agresive Serbisë? Kemi parë, e kam pranuar edhe përfaqësues të institucioneve një fushatë të tillë. Mendoj që është e gabueshme, është qasje vërtet qesharake. Nuk ka fushatë agresive edhe shumë të egër, ashtu si nuk ka fushatë të buta. Ka aftësi dhe ka pa aftësi për të adresuar çështjen. Në këtë drejtim, mendoj që është fitore jashtëzakonisht e madhe diplomacisë serbe, e cila ka treguar vigjilencë, ka treguar profesionalizëm, ka treguar aftësi të jashtëzakonshme, duke i mbajtur të bllokuar ose duke mbajtur neutrale, madje shtetet të cilat kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Kjo është vërtet diçka që dëshpëron, dhe vërtet është diçka që jep sinjal për ndryshime themelore, për ndryshime rrënjësore. Udhëzit e shtetit të Serbisë sot gjatë ditës, madje edhe disa qytetarë në veriun e Kosovës në Mitrovicë e kanë festuar dështimin e Kosovës. Në anën tjetër, udhëzit e Kosovës bëjnë thirrje për një marrëveshje paqe me Serbinë. Cili është vlerësimi juaj për këtë? Unë mendoj që këto janë veprime kontradiktore. E para, leadershipi serb, sekondarisht qytetarët serb kanë arsye për të festuar, sepse është, si që thash pak më herët, është i fitore jashtëzakonisht e madhe, fitore e madhe diplomatike e politike serbe, por në të njëjtën kohë kjo duhet të shërbejë si sinjal shumë i fuqishëm që Kosova duhet të ndryshojë qasjen. E para, është që nga sot, unë besoj që sonte në mbrëmje, sigurisht do të duhet të njoftohet e Brukseli për shkelje drastike të marrëveshjes së 19 prillit të vitit 2013. Për normalizimin e marrëdhënieve. Për normalizimin e marrëdhënieve dhe obligimin e të dyja shteteve që të mos pengojnë njëna tjetër në rrugën e tyre ose në integrimin e tyre në organizata ndërkombëtare. E para, dhe e dyta, mbi bazën e shkeljes së kësaj marrëveshje, vazhdimi i dialogut me Republikën e Serbisë është vërtet i pakuptimt, sepse çfarëdo marrëveshje që eventualisht do të mund të mbërrihesht me Serbinë, do të del në fund do të rezultoj të jetë nule nëse në anën tjetër ose në palën tjetër mungon vullneti për të respektuar dhe për të zbatuar ato. Mendoj që në rrethana të tilla dialogu vërtet s'ka kuptim dhe vërtet nuk është i mundshëm. Po çfarë si duhet të jetë tash karshi dialogut? Procesi po vazhdon, kemi parë edhe një takim i cili është quajtur i dështuar së fundi që është mbajtur midis dy presidentëve, atij të Kosovës dhe të Serbisë. Tash tutje pas këtij rezultati, pas kësaj qasje, pas kësaj fushate të Serbisë, si duhet të jetë qasja e Kosovës? Mendoj që të gjitha rrugët na dërgojnë tek nevoja për të organizuar një konferencë ndërkombëtare për Kosovën, në të cilën përfundimisht do duhet të vendosesht për parametrat e ardhshëm të zhvillimit të vendit tonë, sepse, si që thash pak më herët, vazhdimi i dialogut nuk ka kuptim, sepse marrëveshjet të cilat nuk zbatohen, nuk i duhen asnjë anës palë, dhe ne tashmë kemi argumente të mjaftueshme që tregojnë që Serbia nuk zbaton marrëveshjet e saj, përkundrazi i shkel ato në mënyrë drastike dhe vazhdon duke qenë destruktive në të gjitha frontet. Kosova nuk ka komoditetin e kompromiseve të tjera, përkundrazi duhet të veprojë ose të jetë drejtuar në dy drejtime. E para të forcojë rendin dhe të konsolidojë institucionet tona për të kriju shtet stabil, shtet profesional, të hiqë dorë nga praktika deri tash me udhëheqjes kolektive të institucioneve, është vërtet përkeqësore se si një organ kolegjial kaq i madh i përbërë nga një ministër dhe nga 5-6 ministra të punëve të jashtme nuk arrin të ata antarësojnë vendin një organizat, cila fundja fundit ka natyrë dhe karakter teknik, dhe kjo mendoj që i jep Kosovës e përsin ose përparsin që ti sheh punët e veta nga brenda, të ndërpres dialogun në kuptimin e mungesës ose për aq kohë sa mungojnë garanca të fuqishme nga Bashkimi Evropian se marrëveshjet që marrëveshjet do zbatohen. Në të kundërtën vërtet dialogu del të jetë i pakuptim. Por zoti Oti, së fundi nuk kemi njohje të pavarësisë së Kosovës. Nuk kemi liberalizim të vizave, Kosova ka dështuar kohë me parë dhe të antarësohet në UNESCO. Kujt duhet të atribuohen këto dështime? Kemi një politikë të përqarë në Kosovë? Mendoj që nuk ka adresa të shumta
Adresa e përgjegjësisë është klasa politike, si e qeverisjes kaluar, do të thënë me mungesën ekstreme të guximit për të marrë vendime dhe për ta drejtuar vendin përpara, sikundër që edhe mjegullia e tanishme e qeverisjes tanishme për të vepruar matutje. Nuk mendoj se është në moment dëshpërimi në kuptimin e përgjithshëm, sepse fundi kemi humbur një betejë, por se lufta duhet vazhdoj. Kosova duhet të ndryshoj qasjen, mentalitetin dhe diskursin qeverisës dhe të hap gamën e vet të bashkëpunimit ndërkombëtar, vazhdimisht duke u koordinuar me partnerët tonë strategjik. Dhe në çështje fundit, zoti Oti, dështimin e Interpol, a ne kupton që Kosova mund të mos ketë mbështetje edhe në Këshillin e Ministrave të Bashkimit Evropian kur do të dalë në votim liberalizimi i vizave për Kosovën? Kjo në mënyrë automatike dhe në mënyrë formale nuk ekziston, për faktin që nuk ekziston kur falitë në mes të Interpolit dhe Këshillit të Ministrave, por na pëlqeu s'na pëlqeu, dëshëm ose s'dëshëm, dështimi i sotëm në Interpol hije të madhe, hedh dilema të jashtëzakonshme për ecjen e Kosovës matutje, dhe me thënë drejtën jam kogja skeptik edhe për vendosjen e Kosovës në agendë për të votuar në mbledhjen e drejtuarit të Këshillit të Ministrave. Nuk do të befasohesha sikur Kosova të mos përfshihet dhe liberalizimi i vizave të shtyhet. Për çfarë syje nuk do të befasohesh, për shkak të politikave brenda Bashkimit Evropian? Jo, për shkak të dështimit dhe të konfuzionit aktual, dështimi i antarësimit në Interpol vetëm sa do ta shtojë dozën e hezitimit te ato vende të cilat kanë rezerva, të cilat tashmë edhe pse kanë qenë të rezervuar, mendoj se do të strukturojnë qëndrimet e tyre në qëndrime kundër vendimit pro-liberalizimit, prandaj nuk do të përfasosh asë sikur këj vendim të shtyhej për pranë verë në vitit tash. Falenderoj shumë për kohën. Falenderit të dhjube. Falenderit. Pra, ndo që të bisedën me profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare Afrim Hoti. Ndërkaq, si kundër përgjigje ndaj Serbisë për lobim kundër Kosovës në Interpol, është kërkuar që të rritet edhe më shumë taksa për importin e Serbisë. Deputeti i PDK-s, Memli Krasniqi, kërkoj nga Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Enrit Shala që taksa për mallrat serbe të rritet nga 10 në 25%. Ministri Shala u shpreh se me vendosjen e taksës, Kosova po e zbaton reciprocitetin me Serbinë. Shefi grupit parlamentar të PDK-s Memli Krasniqi në Komisionin Parlamentar të Zhvillimit Ekonomik kërkoi që taksa 10% ndaj produkteve të Serbisë të rritet në 25%. Sipas tij, një masë e tillë duhet të jetë si kundër përgjigje ndaj Serbisë për lobimin kundër Kosovës në përpjekje për antarësimin në Interpol. Ne smundemi realisht të rrim duar kryesh kundër kësaj sjelleje absolutisht armiqësore të Serbisë në kuptimin e luftimit Kosovës në çdo hap në arenën ndërkombëtare, dhe mendoj që ne duhet të ndërmarrim veprime konkrete në këtë kuadër. Spaku besoj që taksa prej 10% duhet rritet 25%, nëse jo edhe më shumë. Me këtë kërkesë të deputetit të PDK-s Krasniqi u pajtua edhe kryetarja e këtij komisioni Sala Berisha Shala. Angazhimi duhet jetë, dhe më thonë, i shumë anshëm, mënyrë që Kosova ta këtë një dhe thonë, pak më ndryshë, një ambient krejt tjetër dhe të mos nga diktoj politika Serbisë edhe politikën e mbrandshme të sjeles tonë të mbrandat, qoftë tregtarëve, qoftë edhe të tjerve. Lidhur me masën 10% ndaj importit të produkteve të Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës, Ministri Endrit Shala u shpresë se Kosova do të filloj me masën e reciprocitetit ndaj produkteve serbe. Të gjitha ato produkte të cilat, apo në të cilat, është të shkru një emër tim tjetër për shtetin tonë, e i cili është kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës, të largohen nga tregu, ato kanë fillu të largohen, dhe njëkohësisht kanë kërkuar nga doganat e Republikës Kosovës që a mos të lejohet të hyjnë asë një malë në Kosovë, e posaçërisht me fokus nga Serbia dhe Bosnia, për arsye se këto dy shtete do të potentojnë ta minojnë në çdo hap qenjen e shtetit Kosovës. Këto qëndrime u paraqitën pas dështimit të Kosovës të antarësohet në Interpol, duke mos marrë votat e nevojshme. Serbia vazhdimisht ka lobuar kundër antarësimit të Kosovës në këtë organizat të bashkëpunimit policor.
Një përmbledhje informacionesh. Kryeparlamentari Kadri Veseli gjatë vizitës në Bruksel u takua me eurodeputetët Eduard Kukan, Tonino Pikula, Andrej Kovacev dhe Dubravska Suica, me të cilët diskutoi për përmbylljen e procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën brenda aktiviti. Eurodeputetët dhe kryeparlamentari Veseli u shprehen optimist se vendimi për datën e heqjes së vizave do të merret sa më shpejt, ndërsa u theksua se vonesat në këtë proces janë të paarsyeshme. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe njëherë theksoi se vendi duhet të shkojë në zgjedhje sa më parë, pasi që sipas kësaj partie është e dëmshme të qeveriset nga një pakicë. LDK bëri të ditur se do të fillojë organizimin për zgjedhje të parakoshme të përgjithshme. Me rastin e ditës universale të fëmijëve, qeveria e Kosovës i bashkohet UNICEF-it që të solidarizohet në përkraje të drejtave të fëmijëve duke ndriçuar ndërtesat ikonike me ngjyrë të kaltër. Me këtë rast, ndërtesa e qeverisë së Kosovës sonte nga ora 17 deri në orën 24 do të ndriçohet me ngjyrë të kaltërt. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala ngritjen e çmimit të bukës e ka konsideruar si veprim të kundërligjshëm. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar, tha se shtrëngimi i bukës është koordinuar nga disa shoqëri tregtare në disa komuna, si ajo e Prizrenit dhe Kaçanikut. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala gjatë raportimit para Komisionit për Zhvillim Ekonomik, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal, tha se ngritja e çmimit të bukës është jo e ligjshme dhe panevojshme. Mundësia që ta kontrollojmë një ngritje jo të ligjshme apo jo të nevojshme të çmimit, në këtë rast të çmimit të miellit bukës, autoriteti, unë besoj, i cili është ma kompetent në këtë çështje, është autoriteti kosovar i konkurrencës, dhe unë kam kërku nga ta do të thotë që të fillojnë ta ekzekutojnë mandatin e tyre për çka e kanë, se unë nuk besoj që ka arsye për rritje të çmimit. Antari Komisionit Parlamentar nga radhët e Partisë Social-Demokrate, Dardan Sediu, tha se si pas informacioneve, kjo ka qenë më shumë marveshje furtarëve. Si pas informacioneve në media, kjo ka qenë marveshje furtarëve më shumë se sa çdo gjë tjetër, pra është sjellje e cila edhe me ligj sankcionohet. Pra sot i kam bërë shkresë si nënkryetar, si deputet, që të na informoj për këtë çështje dhe kërkoj nga ju ministër që gjithashtu të njëjtën të veproni, sepse kjo është keq përdorim i një rrethane e cila ka efekt zinxhiror, sepse stimulon sjellje të tillë. Antarja tjetër e Komisionit Parlamentar nga radhët e LDK-s, Hykmete Bajrami, ndërkaq tha se ngritja e çmimit të bukës është pasojë shtrëngimit të grurit. Çmimi i bukës që u përmend këtu edhe taksa për millin, lejoni t'ju njoftoj kolegët se taksa në mill ka pas prej fillimit të mandatit të kësaj qeverie. Një vendim të tillë unë nuk kam refuzuar me fuqizu, në atë kohë për shkak se kam kërkuar që e njëjta taksë të vendoset edhe në grur. Deputetja Bajrami gjithashtu përmendi garancinë bankare për projektin e Brezovicës, ku si pas tyre kthimi prapa do të paraqes rrezik për Kosovën dhe çështja mund të dërgohet në arbitraj. Në përgjigjen e ti, Ministri Shala tha se kjo çështje është e palejueshme dhe është e mbyllur. Në momentin tim kur kam shku në Ministri, vetëm kam dëgjuar se ka qenë një kërkesë e kompanisë, për me mujtë një liru nga kjo garancian. Do të thotë kjo është skem e paligjshme, por kjo është e palejushme, pa këtë një diçka tjetër e cila është vendosur për këtë punë, dasë që mendoj, kështu që falënderit për që ju e hapësi shqetësim, po nuk kemi nevojë se kjo çështje është e mbyllur. Gjatë këtij raportimi për realizimin e planit të punës së këtij viti dhe vitin e ardhshëm, Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala tha se vendimi për ndalesën e shitjes së pijeve dhe duhanit për personat nën 18 vjeç është duke u respektuar në mënyrë të kënaqshme.
Ministri i Financave Bedri Hamza priti në takim zëvëndës presidentin e parë të Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim Jürgen Richtinger. Me këtë rast, Ministri i Financave i dorëzoi zëvëndës presidentit kërkesën për financim të projektit për ndërtimin e qarkorës Prishtinës. Financimi Berzhit deri më tani në Kosovë është rreth 350 milion euro për dhjetra projekte dhe kjo shumë, si që tha, pritet të rritet. Berzhi vazhdon të jetë një ndër partneret kyçde strategjik të Kosovës për realizimin e projekteve të mëdha infrastrukturore, tha Ministri i Financave Bedri Hamza pas takimit me zëvendës presidentin e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Me këtë rast, Ministri Hamza i dorëzoi kërkesën për financimin e projektit për ndërtimin e qarkorës në Prishtinë. Jemi të përinderum që ka mundësi zyrtarisht t'ja prezentoj kërkesën tonë si Kosovë për financimin edhe një projekti tjetër jashtëzakonisht transishëm që është Unoza apo rruga rrotullimit të Prishtinës, që është një projekt që ka vlerën afërsisht rreth 65 milion euro. Deri më tani, ne si Kosovë i kemi rreth 150 milion euro plus për sektorin publik, marrëveshjet e ratifikuara me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për financimin e shumë projekteve cilat do ndikojnë në zhvillimin ekonomik të Kosovës. Zëvendës presidenti i parë i Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim Jürgen Richtering bëri të ditur se shuma e përgjithshme financuar nga Berzhi deri më tani në Kosovë është 350 milion euro për dhjetra projekte dhe kjo shumë sipas tij pritet të rritet. Ne sapo kemi përfunduar një shikim strategjik, pra një shikim të thelluar, dhe ne besojmë se investimet në Kosovë do të mund të rriten më tepër. Ne do të kemi një fokus të veçantë në vijim në sektorin privat, duke mbështetur ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kështu, bashkë me bankat do të jemi mbështetës së tyre. Pastaj do të jenë projektet në fushën e energjisë, projektet të ndryshme si dhe për t'i adresuar poshtëllëqe të mëdha në infrastrukturë. Edhe për këtë arsye, sot jam i kënaqur të pranoj këtë kërkesë që ka të bëjë me infrastrukturën. Ministri Hamza gjatë ditëve të ardhshme do të ketë edhe takime të tjera me zëvendës presidentin e parë të Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, ku pritet të diskutohet për progresin e projekteve të cilat janë në proces. Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe Banka TEP shpërblyen disa prej grave të suksesshme në biznes. Në këtë ngjarje u nderua edhe autorja e emisionit Startup në radiotelevizionin 21, Gjulsha e Beqiraj Ibrahimi. Më jepni një mundësi, ju jap qindra ide. Kjo ndoshta do të ishte motoja më e mirë për të përshkruar gratë kosovare, të cilat janë treguar të suksesshme në fusha të ndryshme të biznesit. Dhe mundësinë e shumë kërkuar, gratë kosovare, duket se e gjetën nga viti 2015, kur ato u bën pjesë e programit të grave në biznes, që zbatohet nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe Banka TEP. Nëse marrim për shembull 2000 kompani në Ballkanin Perëndimor, 16% e këtyre kompanive udhëhiqen nga gratë. Kompanitë e udhëhequra nga gratë kanë performancë të mirë në numrin e punëtorëve dhe të produktivitetit, por kanë performancë të dobët në kuptim të financave. Kjo është pjesa më sfiduese. Bazuar në eksperiencën tonë, ndërtuam këtë program të grave në biznes. Programi do të ngrit fondin prej 50.4 milion dhe faza e dytë do të filloj vitin e ardhshëm. Programi për gratë në biznes, i cili është lansuar 4 vjet më parë, ka ndikuar që edhe bankat të kuptojnë që duhet krijuar një qasje e re ndaj tregut. U shpreh Besian Demiri, menaxher në Bankën TEB. Duke u bazuar në rrethonat e shoqërisë kosovare, ne si bankë kemi konsideruar që gratë në biznes kanë nevojë për një shtytje në mënyrë që të jenë konkurrente me konkurrentët tjerë në treg. Ndërsa shefi i zyrës së Berzhit në Kosovë, Neil Taylor, duke folur për rëndësinë e gruas në biznes, tha se duhet bërë më shumë që të rritet numri i grave në biznes, por edhe të ulet papunësia e tyre, e cila shkon deri në 40%. Afër 40% e grave sot janë të papunësuara.
E dim se vetëm 7% e bizneseve në Kosovë sot janë në pronësi të grave. Është shifër shumë e ulët dhe duhet bërë diçka. Sot është po ashtu dita botërore e fëmijëve dhe më përshtatet me temën e sotme për të thënë se duhet të bërë më shumë për të ndihmuar gratë dhe burrat që të kenë më shumë mundësi të kujdesen për fëmijët dhe familjet e tyre. Në këtë ngjarje u shfaq një dokumentar i shkurtër, i cili prezantoi rezultatet e programit Gratë në Biznes në Kosovë. Dhe pas dokumentarit, u ndan çmime për sipërmarrëset më të suksesshme dhe kontribuesve të cilët me punën e tyre ndikuan në fuqizimin e grave ndërmarrëse dhe ekspozimin e bizneseve të udhëhequra nga gratë në Kosovë. Në mesin e të shpërblyerave ishte edhe gazetaria Gjulshoe Beqira Ibrahimi, e cila për 15 vjet me radhë ka dhënë kontribut të madh për promovimin e gruas në biznes. Ajo u nderua për punën e saj si autore e emisionit Startup në Radio Televizionin 21. Tek emisioni Startup, ku është viti 4 që po realizojmë dhe pikrisht për këtë emision, edhe mora këtë çmim nga Banka Evropiane për zhvillim dhe ndërtim dhe nga TEB Banka. Them të drejtën, këtë çmim ishte i mirë se ardhur, ishte një vlerësim e mbi gjitha është rëndësishme kur e shef që dikush po e vlerëson punën dhe po ta përcjell punën. Ky emision nisi me idenë e drejtoreshe Safërdita Saracini Kelmendi, e cila mendonte mënyrën më të mirë për t'i promovuar gratë. Por kësaj radhe gratë në biznes, gratë në ndërmarrësi, për t'ju treguar të gjithëve që ne kemi gratë e zonë, ajo gjithmonë diskutohet për shifrat e ulta të grave të cilat punojnë ose të cilat drejtojnë biznese dhe përmes këtij emisioni ne kemi arritë të prezentojmë të gjitha ato gratë e cilat tashmë kanë vulën e tyre, bajnë vulën e grave në ndërmarrëse në vendin ton. Drejtoresha organizatës Kosova, Woman for Woman, Iliriana Jakaj Gashi, Lendita Kastrati nga Gështat dhe disajnerja Ylka Prada ishin po ashtu në mesin e të shpërblyerave. Ato pohuan se ky çmim është një motiv më shumë për të vazhduar edhe më tej punën e tyre. Ne jemi shumë të lumtur që një pjesë shumë e madhe e grave sot kanë qenë këtu si gratë suksesshme, të cilat ose i udhëheqin shoqatat e tyre ose kanë themeluar biznes të tyre. Dhe kjo për neve është një kënaqësi e veçantë që puna jonë gati 5 vjeçare është përblyer me një çmim. Jam shumë e lumtur edhe nderuar, e falenderoj shumë Florën edhe Bezhën që më kanë bërë këtë nder. Në këtë ngjarje u organizua edhe një ekspozitë në të cilën u prezentuan biznese të ndryshme të udhëhequra nga gratë në Kosovë. Komisioni parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike ka vlerësuar se në ndërmarrjen publike e hekurudhat e Kosovës Trajnkos ka borxhe të shumta. Sipas anëtarëve të këtij komisioni, shkaki i këtyre borxheve është menaxhimi i keq financiar. Gjatë shqyrtimit të raportit të auditimit për pasqyrat vjetore financiare të ndërmarrjes publike e hekurudhat e Kosovës Trajnkos, u tha se raporti nuk tregon fitimin e sakt vjetor dhe nuk jep një rezultat të sakt financiar. Ky raport nuk është në rregull, nuk i paraqet pamjet e vërteta në aspektin material, duke filluar nga bilanci fillestar, raporti i të hyrave, raporti i përgjithshëm i qarkullimit financiar dhe pranimit të punëtorëve. Të gjitha këto për shkak të borxheve të mëdha ku klientët kanë pasur borxhe ndaj bizneseve dhe kjo asnjëherë nuk është paguar. Duke folur për pasqyrat financiare të Trajnkosit, deputeti nga radhët e LDK-s Abdullah Hoti tha se ato janë konstruktuar në mënyrë që të barazohen dhe se ai nuk i beson asnjë shifre në këtë raport. Unë nuk kam asnjë gjykim tani për këto. Këtë raporti është fiktiv sepse s'mund të besohet asnjë shifrë. Dhe dyta tek punësimi, sikur në plot raste të tjera që kemi pas, vazhdon punësimi pa konkurs. Një mosë që ka marrë auditor gjenë që janë punësu disa persona pa konkurs, tjetra kur është bo gjoja një konkurs nuk janë plësu kursit elementare që kërkohen konkurs për punësimin e personave. Kryesuesi i bordit në Trajnkos, Sadi Kryeziu, tha se janë përballur me probleme të trashëguara, përmendi shkaktarët kryesor për humbjet në vitin 2016. Kemi probleme në 2-3 vene që thome pasqyrat financiare, e së përket pasqyra, së përket gjenës kompanisë, nëse vënë me vazhdua, po. Na kemi marrë me një gjendje shumë shtirë kompaninë, dhe më në vitin 2016 kompania ka qenë me një humbje shumë të madhe, dhe më edhe këtu e ditë dhe krizën që ka egzistuar në Feronikë, dhe dini dhe mirë që veria ka pas problem, prej shkurtit dhe në të Feronikë dhe nuk ka importu, e Feronikë dhe është
dhe baza kryesore e transportit mobil për ne, dhe na kemi 95% të transportimit mobil dhe kemi me ferronikullin, kështu që aja pasqyrën e vitin 2016 në humbin. Ndërsa pasqyrat vjetore financiare të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike u pajtua të procedojë në seancë të kuvendit. Drejtori i përgjithshëm i shërbimit korrektues të Kosovës, Nehat Thaçi, tha sot se në burgun e Dubravës ka kontraband dhe nepotizëm, ndërsa sa i përket kushteve dhe higjienës, Thaçi i lavdroi burgun e Gjilanit të Prishtinës dhe atë të sigurisë lartë në Dys. Drejtori përgjithshëm i shërbimit korrektues të Kosovës në Athaçi, duke raportuar në Komisionin për Legjislacion lidhur me gjendjen e institucioneve korrektuese në Kosovë, ka treguar hapat që kanë ndërmarrë për përmirësimin e gjendjes në burgun e Dubravës, gjithsesi për të luftuar nepotizmin dhe kontrabandën në këtë institucion. Është e vërtetë që në burgun e Dubravës ka nepotizëm. Është e vërtetë që në burgun e Dubravës ende ka kontrabandë. Për klasë të ndryshme. Ma shprehur atje, apo ka... është ma e teksuje. Pikrisht, për çështën e parandalimit të këtyre dukurive negative, në kemë marrë disa hapa, edhe kemë në projekt të marrëm disa hapa shumë konkrete. Hapi parë që ka qenë, ne kemë qenë një skaner shtesë, të cilat produktet është që mërë të gjitha kontrolurë. A i paralajmëroi zvoglimin e numrit të paraburgosurve dhe të burgosurve në burgun e Dubravës deri në 500. Tha që ka folur edhe për burgun e Pejës, duke potencuar se nuk ka asnjë shkresë zyrtare sa e burg do të mbyllet. Megjithatë, a i potencon se kushtet në këtë burg nuk janë të mira. Burgu Pejës nuk ofron për shkak të vjetërsisë së burgut, nuk ka thënë ndeshjen e mjaftueshme, nuk ka të bëjë me investimin, ka të bëjë me strukturën e vetë, e cila është shumë e vjetër, nuk ka mundësi rehabilitimi. Kurse Ministri i Drejtësisë, Abelard Tahiri, kur ka folur për shërbimet korrektuese, është shprehur se gjendja në përgjithësi është e mirë, ndërkohë ai ka pasur kritikë sa i përket zgjedhjes së drejtoreve, ku sipas tij më udhës është që drejtori të zgjidhet duke qenë pjesë e stafit dhe jo të vinë nga jashtë. Aktualisht jemi duke zbatuar një politikë ku jemi duke mundu ta lirojmë pak më shumë Dubravën nga një numër shumë i madh i burgosurve dhe jemi në përfundim të pave së qendrës së paraburgimit në Prishtinë. Kriju drejtësis ka treguar se janë në proces të rekrutimit edhe të 120 gardianve të ri, ku si pas ti këj numër e kompleton nevojen që është për kuadër të oficerve korrektues. Tahiri ka thënë se edhe në bugjet është para par financimi këtyre oficerve të ri. Në komision është diskutuar edhe për pakun ushqimore. Kryetarja Komisionit Albulena Haxhiu ka thënë se ndalimi i pakove ushqimore nuk e ka zgjedhur çështjen e kontrabandës. E kjo si pasaj është arsye mjaftueshme që kjo pako të kthehet. Burgosrit e kanë të drejtën, ose me të drejtë kanë që kërkojnë pakon rikthimin e pakos, për shkak se në atë kohë kur u patheq për mes pushimeve ligjore pakoja e ushqimit, dhe zoglimi të vetpushimit ka qenë arsyeja që përmes pakos ushqimit është bërë dhe kontrabanda. Sot ende ka kontrabandë. Unë mendoj që në shikim parë do duke si zgjidhje më lehtë kontraktimi nga jashtë. Po kur e elaboron mas nej për çështje sigurie, prapë ndel problem kjo. Nuk është çështje lehtë. Kritika për gjendje në përburgje ka pasur deputeti i PSD-s, Frashër Krasniqi, i cili ka thënë se në përqendrat e paraburgimit nuk ofrohen as kushtet më elementare të shëndetësisë. Ka trajtim jashtëzakonisht të mangët në aspektin edukativ arsimor. Absolutisht të mangët. Ka burgosurit të shkojnë në për edukimin dashtë mesëm, dashtë profesional, dashtë të lartë, vetëm sa për të kryjë këtë procedurë formalisht, mirë për nuk ka kur farë cilësie, kur farë interesimi. Drejtori përgjithshëm i shërbimit korrektues të Kosovës, Nehat Thaçi, është pyetur edhe për gardianet e suspenduar në lidhje me rratisjen e dy të miturve nga burgu i Lipjanit. Ai është përgjigjur shkurt, duke thënë se gardianet nuk janë kthyer në punë derisa është duke vazhduar procesin ndaj tyre, kurse ka thënë se kjo nuk është kompetencë e tyre. Do të dinë të gjitha pajisjet. Në kuadër të programit Coca-Cola për krah rinin, janë certifikuar 150 të rinë të cilët kanë ndjekur trajnimin gjatë muajve tetor-nëntor. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe ajo e punës dhe mirëqenies sociale për krahën këtë trajnim me të cilën synohet të zbutet papunësia.
Gjatë ceremonisë për certifikimin e 150 të rinjëve që u trajnuan nga projekti Coca-Cola për krarinin, drejtori këtij brendi, Neritan Tira, tha se do të vazhdojnë me mbështetje për të rinjtë e Kosovës. Ma ta fatë me thënë drejtën të jemi prezenti në disa të trenime, edhe pasha të pasionin dhe entuziasmin që është dhe temi ndërturë të rinjtë nësotë, edhe sinqerisht në jemi shpresa për ta. Do të siguroj që ne si kompani do të jemi gjithmonë këtu për të mbështetur ju. Trajnimin e Coca-Colës, zëvendës Ministri Arsimit, Heset Sahiti, e vlerësoj për gaditje të rinjëve për tregun e punës. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë e kanë përrafë fuqishëm këtë përpjekje të vëllëmës për të zhvizu për mësimë në Kosovë. Edhe Ministria e Punës dhe Mirëqenje Sociale e mbështeti këtë program. Të punojmë së bashku për të krijuar sa më shumë vende të reja pune, që të kontribuojnë për të ardhmën e evropianëve vendetorë. Drejtori i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, vlerësoi se projektet të tilla duhet të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Kosova ka shpresë për ndërtimin e rritjeve këtij vendi. Entuziazmi i javës globale të ndërmarrësisë se me ky projekt të Coca-Cola për krarinin duhet të vazhdojë edhe në ditët e ardhshme. Në trajnimin Coca-Cola për krarinin kanë aplikuar 900 të rinj. Janë përzgjedhur vetëm 300, ndërsa u certifikuan vetëm 150 prej tyre. Familja pesantarëshe Tahiri nga komuna e Podujevës është protagoniste e kronikës së sotme për varfrinë. Kjo familje jeton në një shtëpi të huaj e cila nuk i plotëson as kushtet elementare për jetë, ndërsa mbijeton vetëm nga ndihmat sociale. Hakif Tahiri, tash 18 vjet, jeton në shtëpi të huaja. Shtëpia që e pati në një fshat të Podujevës ju dogj gjatë luftës së fundit në Kosovë dhe që nga atëherë bredh nga një stretë te tjetra. Por ky nuk është halli vetëm i tij. Hakifi ka edhe probleme shëndetësore, gjë që ja pamundson të punojë, andaj familjen e mban vetëm me një ndihmë sociale. Kam dëgjuar një rast të mohon ndihmë se na po sa hom. Do më hon këna hon mërë 2 muaj ditë pasëll e këmë perë. Ne e hanë shumë kafti alë pasëll, silë pasëll, dorë pasëll. Ta e të nesë e të këmë perë 2 muaj ditë. Se s'na ka një mua s'kush. Une e lutë njerës u shalu me hanë ndërtuën një shpiji që ka në mëndësi, falim dhere i shumë. Na e harës, gjona është që mërë më na po, unë na e vesh në bofja, na e që sësë, që t'i vesh të shpiti, na e që na kam për holku. Për skamjen dhe sfidat e përditshme në këtë shtëpi mjaftë vjetër, në të cilën banor të përditshëm janë mint, më së miri ditë të tregoj zonja e shtëpis Naime Tahiri. Që kam u kari dhe notën a besët të zëti, dhe notën 23 meta keni me shtokë miza që kaq. Familja Tahiri janë shumë falenderues ndaj fqinjive të tyre dhe të gjithë njerëzve të tjerë bamirës, që i ndihmojnë në vazhdimësi me ushqime veshmbatje. Por, nevoja më e madhe e tyre është të ndihmohet në ndërtimin e një shtëpie. Kërkesa për ekstradimin e Nikola Gruevski do të dërgohet sot ose nesër, thonë në Ministrinë e Drejtësisë Maqedonisë. Akuzat kundër tij janë përkthyer, por jo edhe provat të cilat do të dërgohen më pas. Televizioni 21 dërgoi pyetje Interpolit se pse Nikola Gruevski nuk figuron në listën e tyre si person në kërkim. Ish kryeministri Nikola Gruevski me shumë ngjasa shpëton nga burgu pasi Hungaria ja pranoi kërkesën për azil. Miratimin e kërkesës Gruevski e njoftoi përmes një statusi në Facebook. Siç shkruan autoritetet hungareze, i ka bindur me shembuj dhe prova konkrete, kurse i ka cekur edhe kërcënimet e shumta për jetën e tij me të cilat ballafaqohej ditëve të fundit para se të largohet nga Maqedonia. Qeveria dëshiron të ma marrë lirin, duke shfrytzuar hapa dhe metoda jo demokratike dhe duke keqpërdorur sistemin prokurorial dhe gjyqësor në Maqedoni. Vendosa që të vazhdoj luftën për kauzën maqedonase, për kauzën e Republikës së Maqedonisë, në mënyrë në të cilën edhe personat të tjerë gjatë historisë e kanë bërë kur kanë pasur mundësi. Dhe siç thash në postimin tim para prak, unë kurrë nuk do të heqë dorë nga kjo kauzë. Ministra e Drejtësisë Deskovska theksoi se procedura për marrjen e azilit zgjat më gjatë në Hungari, përveç nëse është zbatuar në procedurë të përshpejtuar.
Opinioni publik të mos befasohet. Për disa persona, procedura për azil ka zgjatur 9 muaj. Opinioni publik e di se procedura për azil zgjat më gjatë se sa procedura për ekstradim. Në ndërkohë, pasi u përkthyen akuzat në akt vendimin e rastit Tanku, Ministria e Drejtësisë dorëzoi kërkesë për ekstradimin e Nikola Gruevskit, por jo edhe provat të cilat do të dërgohen më pas. Avokati Aleksandr Tortevski mendon se Hungaria do ta refuzojë kërkesën për ekstradim, por sipas tij Maqedonia patjetër duhet të dorëzojë kërkesë për të realizuar detyrën e saj të shtëpisë në lidhje me këtë lëndë. Tortevski tha se ky skenar është përgatitur dhe paguar që moti. Në fakt bëhet fjalë për dy procedura të ndara, për një person për të cilin vërtetohet se në shtetin e tij am ka kryer vepra penale serioze dhe ka marrë azil, sipas teorisë mund të sillet vendim për ekstradim. Televizioni 21 dërgoi kërkesë deri te Interpoli duke kërkuar përgjigje se pse Nikola Gruevski nuk figuron në listën e tyre si person i zhdukur apo si person i cili kërkohet. Përgjigjen që e morëm është se ata nuk komentojnë rastet e caktuara përveç në rrethana të veçanta dhe në pyetjen se pse nuk ka fletë arrest për Gruevskin, na u përgjigjen se Gruevskin duhet ta kërkojmë në institucionet kompetente në vend. Në faqen e tyre të internetit për momentin Interpol kërkon 3 shtetas të Maqedonisë: Ajro Aquif, Shpëtim Bytyçin dhe Gjemshit Deharin. Kjo është përgjigja Interpolit që arriti në redaksin ton. Migranti VIP Orbanit, një plak me këtë shkrim dhe u paraqit në ndërtesën e kuvendit hungares të cilën a ka vendosur Partia Opozitare Demokratike. Ata paralajmëruan debat në kuvend për këtë skandal. Sipas partisë së gjelbërt, ky rast është rrezik për sigurinë dhe demokracinë e Hungarisë, i cili seriozisht e ka dëmtuar imazhin e vendit. Aktori dhe poeti Çun Lajçi promovoi librin kushtuar vajzës së tij të ndjerë Bubulinës. Në librin Bubulin, ti letër e pashkrueme, përmes dialogut me vajzën e tij të ndjerë, Lajçi shpreh dhimbjen për mungesën e saj, ndërkaq shpalose dhe shqetësimin për gjendjen politike sociale të Kosovës. Kombëtarja e Kosovës në futboll sonte zhvillon ndeshjen më të rëndësishme deri më tani, atë ndaj Azerbejxhanit në kuadër të Ligës së Kombëve. Kolegu nga redaksia e sportit Arbnor Rahova ndodhet në stadiumin Fadil Bokri, i cili do të na njoftojë me përgatitjet dhe atmosferën e krijuar para kësaj ndeshje të rëndësishme. Arbnor? Përshëndetje Leonora, jemi këtu pranë stadiumit Fadil Bokri në Prishtinë, është duke rënë shi shumë i madh dhe sonte mund të jetë një nga ato natët historike, pasi për herë të parë kombëtarja jonë po kërkon që të dalë e para nga një grup, nga një cikël kualifikues, siç është ky Nations League, përmes së cilës më pas Kosova do të synoj që siguroj kampionatin evropian. Ndërkohë ndeshja do të fillojë për afro 1 orë dhe formacioni është bërë i ditur, formacionet e të dyja skuadrave përfaqësuese. Për gjelmoshat tanë është vetëm një ndryshim, portieri i Manchester City që ditë më parë pranoi ftesën e Kosovës, Arjanit Murici, do të jetë startues duke zëvendësuar kapitenin Samir Ujkani, ndërsa pjesa tjetër e futbollistëve janë të gjithë të njëjtit që ishin me Maltën, pra në mbrojtje janë Mërgim Vojvoda në krahun e gjatë, në qendër të mbrojtjes janë Fidan Aliti dhe Amir Ramani, në të majtë është Benjamin Kololli, në qendër të mesfushës Seguran Kryeziu dhe Erolin Çala, më pas për para tyre është Valon Berisha dhe treshja sulmuese do tjetë Milot Rashica, Arber Zeneli si dhe Vedat Murici, nga cilët sigurisht shpresim që të na dhurojnë një fitore sonte në këtë mot me të vërtet të ftoftë dhe me shumë shi shpresojmë që mos t'ju pengoj kjo lojtarve në fushë. Kosova është e para në grupin e tretë të ligës dhe të kombeve dhe ka 2 pikë më shumë se kundërshtari sotëm Azerbajxhani. Presim që me një barazim krahas fitores kualifikohemi tutje dhe janë dy variante për kundërshtaret e mundshëm në fazën play-off që do të zhvillohen më në vitin 2020. Në rast se fitojmë do të jemi mysafir të Maqedonisë, ndërsa në rast të barazimit po ashtu do të luajmë si mysafir ndaj Gjeorgjisë, pasi këto dyja kanë mbledhur më shumë pikë gjatë këtij cikli kualifikues se sa Kosova, derisa kujtojmë që dyert në këtë stadium janë të hapur në orën që nga ora 18:00 dhe do të shohim tani edhe disa pamje të tifozëve që kanë ardhur më herët mbase për të shmangur një tellovie të mundshme më vonë, duke ditur që
pritet që stadiumi të jetë i stërmbushur për kundër shiut të madh që është duke rënë, ndërsa kujtojmë që krahas Kosovës, krahas ndeshjes sotme në Loro Borisi të Shkodrës, kombëtare e Shqipërisë, është një gjyre e vellësit, atje ndeshja fillon në orën 20 dhe po ashtu është e fundit në kuadër të ligës së të kombeve të Nations League. Studio. Faleminderit Arnor, pra ishte kolegu Arnor Rahova drejt për drejt nga stadiumi Fadil Vokri, ku sonte Kosova është një koçire e Azerbajxhanit. Shtet ky i cili pa dashur të politizojmë sportin, është një prej shteteve të shumta që sot dha votën kundër antarësimit të Kosovës në Interpol, prandaj suksese për djelmoshat e kombëtarës tonë. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në adresën tonë të internetit rtv21.tv. Mirëmbesje.